flukse dansore, për cilat partia ka nevojë, që vinë nga shoqëria civile, nga bota akademike, zhbalancojnë. Si zhbalancojnë? Në qoftë se ne këto flukse i bëjmë dominante, ne praktikisht militantëve të partisë që konkurrojnë brenda partisë për të ngjitur një shkallë më lartë, ju heqim, ju azbehim motivin. Ju azbehim motivin pse? Sepse këto vlera, qofshin intelektuale, qofshin kulturore, qofshin qytetare, që ne i sjellim nga dera anësore, nuk kanë mundësi që të futen brenda strukturës. Pra në qoftë se ne duam të fusim, po themi botën akademike në parti, nuk mundet që bota akademike të vi gjithmonë nga dritarja. Ne duhet të nxisim botën akademike të vi këtu, te kjo salla këtu. Në qoftë se ne i bëjmë të dy këto mekanizma funksional dhe në mënyrë statutore të përcaktuar, partia balancohet mirë nga pikpamja e strukturës. Do të thotë mekanizëm përgjegjësisë, por edhe mundësi që vetë struktura të heci përpara në sajt rezultateve.